jih vidim. Aleksandar Jablanović është në telashe me disa bashkombas të ti. Kryetari Partisë së Sërve të Kosovës, Meselina Leposavić, thotë se të martën, dy persona si pas ti janë aktivist të listë sërbe, i aprejnë udhën duke endaluar në qendër të qytezës. Nesën të më kërcënojnë verbalisht dhe më kërkuan të dal nga makina që të ndeshemi fizikisht. Unë ju thash, djem, hiqmonin nga rruga që të vazhdoj tutje. Ata me than, nuk ka jetë përpara për ty, sepse rruga jo të përfundon këtu dhe ne duhet t'i lajmë hesapit. Ish ministri qeverisë Republikës së Kosovës, që tha se e raportoi rastin në polici, kur u qetësuan gjërat, e pranon se me njërin prej tyre që e ndaluan është në proces gjyqësor, përsis tha kërcënime të natyrës politike. Besim Hoti, zëvendësdrejtori i policisë për rajonin e Mitrovicës së Veriut, tha se rasti u trajtua, por prokurori vendosi se në të nuk ka elemente të veprës penale. Kemi probleme të mëdha me komandantët e rajonit e Veriut, që unë personalisht mendoj që është struktur gjysme kriminale, e që aty ndodhen si ushtrues detyre tash e 8 vjetë. Njëtë kemi problem të madhë edhe me prokurorët që janë të pashkulluar dhe nuk e kryen detyren e tyre. Aleksandri, sikur edhe baba i ti, Dragan Jablanović, ish kryetari Leposavićit, ishin cak i sulmeve verbale, fizike e të armatosura dhe më parë. Në qershor të 2017-ës, zyra këtij të fundit u sulmua me plumba.